Policia vendore në Durrës bëri me dije se po vijojnë kontrollet nga shërbimet e policisë rrugore për paraanalizimin e aksidenteve rrugore dhe ndërshkimin e atyre drejtuesve që drejtojnë mjeti në mënyrë të parregullt. Kështu, si rezultati këtyre aksioneve, mësohet se është bërë i mundur arrestimi në flagrancë i 4 drejtues mjetesh. Specialistët e qarkullimit rrugor në drejtorinë vendore të policisë mësohet se arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet ER, 34 vjeç, banues në Shijak. Pasi u konstatua nga shërbimet e policisë në Shijak, duke drejtuar një mjet pa leje drejtimi, shtetasi me inicialet IL, 49 vjeç, banues në Shijak. Pasi u konstatua nga shërbimet e policisë në lagje me numër 14 në Durrës duke drejtuar mjeti tip autobus në gjendje të dehur, shtetasi me inicialet HSH, banues të fshatin Zez, Nikël, pasi u konstatua nga ana e shërbimeve të policisë në fushë kruj duke drejtuar ciklomotorin pa leje drejtimi, shtetasi me inicialet EC, banues në Durrës, pasi në lagje numër 4 në Durrës duke drejtuar mjetin tip Ford në gjendje të dehur është përfshirë në aksidentin rrugor me mjetin tip Benz, Volkswagen dhe Lancia duke shkaktuar dëme materiale, shtetasi me inicialet HP, 51 vjeç, banues të fushë kruj, pasi në lagje numër 17 Durrësit, duke drejtuar mjeti tip Ford ka aksidentuar shtetasi me inicialet, BK, i cili ndodhet në kujdesin e mjekëve. Materialet e kësaj çështje sipas policisë vendore në Durrës mësohet se i kaluan prokurorisë rrethit qyqësor Durrës për hetime të mëdhenjshme.